Në kohë të pandemisë me COVID-19, tani më kanë filluar të paraqiten edhe simptomat e infektimeve me virusin sezonal, të cilat janë të ngjashme me koronavirusin. Dallimi mes këtyre dy viruseve, sipas profesionistëve shëndetësor, është se COVID-19 është shumë herë më i ashpër se viruset sezonale, pikërisht për shkak të përhapjes së shpejtë që ka dhe virulencës më të fortë. Ndërka që sa i përket simptomave, ata kanë ngjashmëri, si ethe, temperaturë, dhimbje fyti, të vjella, diare, kokdhimbje, rjedhje hundësh dhe kështu me radhë. Mjekët thonë se numri i pacientëve në përqendrat të mjekësisë familjare ka filluar të rritet, krahas numrit të infektuarve me koronavirus. Mirë po ajo që ka mbetet sfit, është edhe identifikimi i sëmundjes, në këtë rast i virusit sezonal nga COVID-19. Por megjithatë mjekët thonë se ata arrin të identifikojnë duke u bazuar në simptomat që i dallojnë këto dy viruse, dhe jo të gjithë qytetarët që drejtohen te mjekët tam me komplikime të ndryshme shëndetësore me simptoma të gripit, viruseve sezonale, udhëzohen që të bëjnë testin e COVID-19, ashtu siç është krijuar kjo bindje e gabuar te qytetarët. Megjithatë, çdo pacient me shenja të COVID-19 udhëzohet për testim. Tani jemi, thate dhe vetë, në një periud ku kemi paraqitjen e virozave sezonale dhe fakt është se ne kemi një numër të madh të pacientëve të cilët vinë dhe enkas ankohen me simptome të cilët i përkasin gripit sezonal, edhe pse dim se këto simptome ngërthehen njëra me tjetrën pasi që një numër i madh i simptomeve që ka edhe COVID-19 i përkasin edhe gripit sezonal. Nga vetë fjala se kemi të bëjmë me një virus dhe dihet se është i përcjellur edhe i kombinuar me virozat të cilat i kini sezonale. Fakt është se kemi një numër të madh të pacientëve që vinë dhe që kanë ankesa nga gripi sezonal dhe jo krejt ne i detyrojmë për testime, pasi që janë mjekët am, janë profesionistët të cilët bëjnë ndarjen, detektimin e pacientëve të cilët kanë simptoma të COVID-19 dhe të gripit sezonal. Dhe ne vetëm ata pacientë të cilët kanë simptoma të COVID-19, të cilët janë më të rënduara se gripi sezonal, ato kanë një temperaturë persistente që nuk bie, ato kanë humbje të shijes, nuhatjes dhe të shijimit, ta simptomet të cilët gripi sezonal nuk i ka, i kanë rjedhe të hundve, në tot janë kolitje e thatë e cila është e pandalshme, dhe një ploksi tepër të theksuar që dallon pak nga se na kemi viroza sezonale, kemi gripe sezonale dhe kemi simptomat e COVID-19. Pra, unë mund flas prej javës që shkoi edhe këtë javë, ja jemi fundi javës, thotë nesër dita e premte është, kemi pasur një numër të caktuar të pacientëve të cilët kanë ardhur enkas me simptome të virusit sezonal dhe jo të COVID-19. Nga krejt ata pacient që kam pas të themune në ambulantën time, vetëm 3 pacient i kam dërguar për testim për COVID-19 dhe ato kanë detektuar se kanë dalë pozitiv, kurse krejt tjerët kanë pas simptome më të leta dhe i kemi trajtuar ashtu si dim të i trajtuar me terapi simptomatike enkas për sa i përket virusit sezonal. Mjekët apelojnë që qytetarët të cilët kanë çfarëdo lloj simptomash të viruseve sezonale, gripit apo edhe simptoma të COVID-19, asesi të mos tentojnë të shërohen vetë me barna pa rekomandime të mjekëve, por menjëherë pa mos humbur shumë kohë të paraqiten te mjekët tan. Kret pacientët të cilët kanë simptome, pavarësisht çfarë simptome kanë, kjo me kohë dhe në kohë të paraqiten tek mjekët e tyre, veçarisht ata të cilët u komplikohet gjendja shëndetësore, veçarisht ata pacientët të cilët vuajnë nga smundje të ndryshme kronike, pasi që apelet janë të gjitha ndeshme dhe çdo ditë edhe nga organet shëndetësore se kemi një problem serios, pacientët të cilët kanë shenja dhe simptome të COVID-19 shumë me vonesë paraqiten në ambulantat tona dhe pastaj edhe ne nuk dim se çfarë qasje të bëjmë dhe si të trajtojmë. Pra, është e mirë që me kohë të paraqiten dhe mos të shërohen kokë më vete, gjithandej ka shërohen që nuk duhen të hyjë aty se ata ku shërohen dhe si shërohen. Do të thotë me kohë të paraqiten tek mjekët e tyre. Ne jemi në disponim çdo ditë në punë dhe telefonat tonë i kanë në disponim edhe për konsultime, edhe për vizitat të vazhdueshme, vetëm që të prevenojmë komplikimet e më të tjeshme që për fat të keq të një numër i madh pacientëve ndodhin dhe të disa dhe më tragjike do të mbarojnë në mënyrë fatale.
Përndryshe, ditëve të fundit, gjendja me COVID-19 si në Tetov, po ashtu edhe në nivel të shtetit është përkeqësuar dukshëm, me rritjen e numrit të infektuarve dhe vdekjeve nga COVID-19. Prandaj edhe apelohet që të respektohen masat që rekomandojnë institucionet shëndetësore, me qëllim që të mos përballemi me ndonjë skenar edhe më të zi.